Në vizitën e fundit vitin e kaluar në Azinë Juglindore, nënpresidentja Kamala Harris dënoi veprimet agresive të Pekinit në rajon dhe bëri një ndalesë në ishullin Palawan në Filipine, rreth 330 kilometra në lindje të ishujve të debatueshëm Spratly në detin e Kinës Jugore. Në Xhakartë të Indonezisë javën e ardhshme në takimin me udhëheqësit e ASEAN-it, zonja Harris do të flasë edhe për rrugë jetike detare ndaj të cilave kanë pretendime Kina, Tajvani dhe katër vende anëtare të ASEAN-it, Vietnami, Filipinet, Malajzia dhe Brunei. You can expect the Vice President to discuss the South China Sea. Nën presidentja Harris do të diskutojë edhe për situatën e detin e Kinës Jugore gjatë takimeve të saj në Xhakartë. Ajo do të riafirmojë mbështetjen tonë për lirinë e lëvizjes detare, zgjidhjen paqësore të mosmarrëveshjeve dhe respektimin e ligjit ndërkombëtar, duke përfshirë lirinë e lundrimit, tha zëdhënësja e shtëpisë së bardh Karen Jean-Pierre. Në mesin e temave të tjera të rëndësishme është edhe kriza në Mianmar, ku mijëra vet janë vrarë dhe miliona të tjerë janë zhvendosur që nga puçi ushtarak i vitit 2021. ASEAN-i nuk ka arritur ta detyrojë këtë vend anëtar që të kthehet në demokraci. As sanksionet e ndryshme ndërkombëtare, duke përfshirë edhe ato nga Shtetet e Bashkuara, nuk kanë sjellë rezultate. In Myanmar, we must press the military regime. Në Mianmar ne duhet të ushtrojmë trysninë ndaj regjimit ushtarak për të ndalur dhunën, për të zbatuar planin 5 pikësh të ASEAN-it dhe për të mbështetur një kthim në qeverisjen demokratike, thot sekretari i Shtetit Anthony Blinken. Zonja Harris pritet gjithashtu të dënojë agresionin rus në Ukrainë. Ashtu si në rastet e situatave në Mianmar dhe në detin e Kinës Jugore, reagimi i ASEAN-it nuk ka qenë shumë i fort, duke shprehur vetëm shqetësime për pasojat e luftës pa denoncuar Rusinë, një furnizuese e rëndësishme e armëve në rajon. Disa ekspertë të rajonit kanë ngritur gjithashtu pyetjen mbi mungesën e presidentit Biden në takim. Maybe it is a slap for Indonesia because if we see ndoshta është një shuplak për Indonezinë sepse nëse shohim programin kryesor të Indonezisë për takimin, në fakt është forumi indo-paqësor i ASEAN-it në të cilin nuk do të marrin pjesë Shtetet e Bashkuara, thot Idil Siafi nga qendra para i Hangan për studime ndërkombëtare. Takimi i udhëheqësve të vendeve të ASEAN-it në Xhakartë do të merret edhe me një tjetër sfidë të rëndësishme. Kryeqyteti indonezian ka qenë një nga qytetet më të ndotura në botë këtë muaj, pasi autoritetet po përballen me një rritje të smogut toksik.